Albin Kurti për një fjalë rasti. Mirë se u gjej këtu në Krushën e Madhe, në një ditë të bukur me diell, për një ngjarje të rëndësishme për brezin aktual të fëmijëve, të prindërve, por edhe të cilët do të vinë pas nesh. Në këtë vend që është i madh, jo vetëm se ka emrin, po për shkak se ka kontributin e tij, e ku natyrisht që duhet bequar dy personalitete të shquara të çështisëm kombëtare, Barem Zurin e Ukshin Hoti. E nderuara Ministra Arsimit, Shkencës, Teknologjisë dhe Inovacionit, zonja Arbiena Gopsi, i nderuari kryetari i Komunës Ravecit, zotëri Ismail Latifi, i nderuari drejtori shkollës Rezanet Beseli, i dashuri Andin Hoti, i nderuari Selami Hoti, kryetar i fshatit Krushë e Madhe, dhe të nderuar drejtor të komunës, asamblejës të kuvendit komunal, motra e vlezër, zonja e zotri, mësim dhënës e prinder, të dashur nxënës, shumë të dashur banor të Krushës e Madhe, mirë se ju gjej edhe njëherë në këtë fest të dypesht. Në festën e ditës së shkollës dhe të përurimit të shkollës së re, në Krushën e Madhe të dhëmbjes e madhe, sot përna bashkojnë gëzimi. Fëmijët e lindur në liri, po festojnë të lirë. Kjo shkollë e mban emrin e një adhëtarit tonë të madhë lindur këtu në Krushë e Madhe, pra Bajram Curit, të cilit në vitin që shkoj, e kishim 160 vjetorin e lindjes, si veprimtar i çështjesëm kombëtare që u angazhua edhe për shkollën Shqipe duke ndihmuar për themelimin e klubeve të shkollave Shqipe në Kosovë dhe duke mbrojtur alfabetin e gjuhës Shqipe vendosur në kryeminë e manastirit e sot bashkë po e përurojmë një shkollë të re në vendlindjen e tij të dashur për gjithë neve. Unë jam shumë i nderuar që ndaj me ju lumturinë e hapjes së kësaj shkolle të re, që është edhe një dëshmi e vendosmërisë suaj të palëkundur për ta rindërtuar jetën, për ta ndërtuar një të ardhme më të ndritur për të veçlit e të rinj e Krushës Madhe. Në këtë vend i cili ka parë shumë shkatërrim e shumë vuajtje, ka përjetuar në për të gjitha epokat, sot po hapet e një ndërtesë të re shkollore. Në këtë objekt të ri, me sipërfaqe prej rreth 5000 metra katror, ju presin 23 klasa mësimi, 2 dhoma për parafilor me hyrje të veçantë, laboratori, biblioteka, dhoma e leximit dhe klasa informatikës të pajisura me inventar bashkëkohor. Tani këto klasa presin të mbushen me fëmijë, me kurreshtje të ri, zellin për punë dhe ëndrat për tavolinë. Brenda këtyre mureve, mësuesit do t'ju dhëqin dhe frymëzojnë nxënësit në rrugën e dijes dhe të kuptuar, duke përforcuar vlerat e të mësuarit, respektit dhe solidaritetit. Duhet kultivuar një mjedis ku inkurajohet kreativiteti dhe nxitet mendimi kritik. Fëmijët teksa mësojnë dhe zgjerojnë mendjet e tyre, do të mësojnë edhe vlerën e punës për bashkët dhe frymës së bashkimit që shtrihet përtej dyert e shkollës. Bukuria nuk qëndron vetëm në strukturat fizike dhe në arkitekturën e kësaj shkolle që po e shohim këtu, por edhe në ndikimin e thellë që ky institucion do të ketë në jetën e fëmijëve të fshatit dhe më gjatë. Shkollimi shtron rrugë të mundësive të pafundme për zhvillim individual, formimin e së ardhmes personale për asaj të bashkët, duke kontribuar në komunitetin shoqëri. Andaj dita e sotme është fest për fuqinë e arsimit për të transformuar jetën dhe për të hedhur themelet për një të ardhmen të bekuar. Andaj le ta vlerësojmë këtë çast piktakim të së bukurës me përparimin, privilegjit, me përgjegjësinë pa mas për të siguruar që kjo shkollë të jetë e suksesshme
që në zëmësit e saj të edukohen e të arsimohen në mënyrë që të realizojnë ëndrat e tyre. Fuqia transformuese e arsimit është e pamatshme dhe është detyra jonë, përgjegjësia jonë të sigurojmë që çdo fëmijë të ketë arsimin cilësor. Arsimi cilësor është baza më e qëndrueshme për prosperitet për të ardhmen. Për ta ngritur cilësinë dhe për ta përmirësuar atë bashkë me kushtet arsimore, e kemi rritur buxhetin e arsimit edhe në këtë vit. Tani më kemi siguruar 18 milion euro për investime fillestare për vitet e ardhshme në teknologjinë e informacionit dhe komunikimit në infrastrukturën përkatëse në shkollën. Me strategjinë e arsimit për periudhën 2022-2026, të cilën e kemi miratuar në qeveri, parashihen investime domethënëse në fushën e edukimit në fëmirinë e hershme dhe në teknologjitë e informacionit e të komunikimit, sepse jo vetëm për edukimin dhe personalitetin, por edhe për arsimimin dhe profesionin e ardhshëm, fëmiria e hershme, edukimi i hershëm në fëmirin e hershme është bendimtar. Qeveria e Republikës Kosovës po punon me një qasje shumë dimensionale për ta forcuar shtetin duke forcuar arsimin. Nxënës të dashur, të nderuar pranishëm, arsimi është përpjekje kolektive që kërkon përfshirje aktive të prindërve, komunitetit dhe të qeverisë. Ta angazhohemi bashkë që me sistemin ton arsimor, me shkollat tona, të rrisim qytetarë të ditur dhe breza që teksa rritën vetë e lartësojnë edhe Republikën e Kosovës. Pra, le të punojmë e le të mësojmë, le të arsimojmë e le të edukojmë, ashtu që gjithmonë kanë qenë idealet e dëshmorëve dhe martirëve të kombit, e ashtu si që janë ëndrat e fëmijëve tonë. Gëzuar dita e shkollës, e gëzofshi shkollën e re, qoftë vendi sukseseve dhe i arritjeve të shumta të përbashkët. Ju faleminderit.